Ekipet e kërkim shpëtimit thonë se kanë gjetur 2 pjesë të mëdha të aeroplanit të kompanisë Air që është përplasur në det afër Indonezisë më 28 dhjetor me 162 njerëz në bord. Shefi i agjencisë indoneziane për kërkim shpëtim Bambang Soleisto tha se mund të siguronte se këto ishin pjesë të aeroplanit Air, të cilat po i kërkonin, dhe ka shtuar se është gjetur edhe një sasi e madhe karburanti të rrjedhur nga aeroplani. Ai ka theksuar se 2 pjesë të gjetura të aeroplanit ndodhen në 30 metra Thellesi. Aeroplani udhëtarëve u rrëzua në detin Java ndërsa fluturonte nga qyteti indonezian Surabaya për në Singapur. Deri tani ekipet e kërkim shpëtimit kanë nxjerrë 30 trupa të pajet nga deti. Ekipet e specializuara janë ende në kërkim të kutive të zeza të aeroplanit të përplasur, gjetja e cilave do të hidhte më shumë dritë mbi shkaqjet e kësaj tragjedie ajrore.